Që ju thash, ka? Thash, "Okay, fair fight," thash. "Come out in fair fight." Se atje fair fight është me dalë në dyluftim. Se u mundu një dy të tjerë me më qepu me karrike, ma si, po ato unë e tu rujt pe karrike, ka, du, e kish pak thika këtu, tu, të maja zemrës. Të maja zemrës, edhe veç kur mi ka puth kaubojkat, këpucat. Veç kur mi ka puth poshtë, unë se disha se o dek, se disha unë gjo, u rusha pe tjerve. Se edhe njënit i rava këtu e këtu. Ai të në shi masandej vikin në gjykatë kështu. Në karrocë, se e kësha pa preket këtu. Kërk. Po. Shduk. Pastaj unë jam kthy vetëm. Jam kthy vetëm në Melbourne. Në Melbourne, nuk më rrike mua atje në Mackay. Jam kthy vetëm në Melbourne, në Port Melbourne, edhe një farë hoteli, Park Hotel. Park Hotel, hina kështu, aty kanë qenë do kriminela, do të Irlandës, irlandeza, irlandez, shumë njerëz të këqij. E ma shtini kështu në shkomcën, ma shtini njoni edhe gati urzova. E i thash, pse bën këta ti? Unë hina me pi një diçka dhe me dalë pe i hotelit. Tha, jo, tha, këtu tha nuk dojmë, tha, si ju. Si ju, thash, ka? Thash, "Okay, fair fight," thash. "Come out in fair fight." Se atje fair fight është me dalë në dyluftim. "Come out." E, ato e mujta unë, kur dule i qepova në zgabim, dip, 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 e mujta ato. Po, më synë edhe një tra katër tjerë pe hotelit, shok tinaj. Edhe, ma bo një grim gjak këtu, një grim gjak. Këtë pak, këtë pak. E, ju thash, që, thash, sa të kthena, 2 minuta, 2 minuta 3, thash, i bëj dhe në banes, kur të kthena, thash, këta gjoj qëtu, thash, i një dekun. Këta gjoj këtu. Jam kthy, kom marrë thikat, se si kisha thikat me veti, më kthy, e t'ju kom një aty, duf, alo si ishin konik, si ishin konik ata. Po, të njëjtat, në konë shtajt ato, ka 200-300 dollar, speciale. E, si ishin ik ende, e, i pataro që atina, i po ato e kapi keq, se u mundu një dy të tjerë me më qepu me karrike, ma si, po ato unë e tu rujt pe karrike, ka, du, e kish pak thika këtu, tu, të maja zemrës, të maja zemrës, edhe veç kur mi ka puth kaubojkat, këpucat, veç kur mi ka puth poshtë, unë se disha se o dek, se disha unë gjo, u rusha pe tjerve, ta, edhe i mujta aty, jonik në kat nelt jonik, se edhe njënit i rava këtu e këtu. Ai të në shi masandej vikin në gjykatë kështu, në karrocë, se e kësha pa preket këtu. Kërk. Po. Atë erë sherifi, se aty ka ngatë lufta, erë sherifi me gjipa, e më thanë me dalë me dur për pjetë. Po, një 10 policin kënë ardhë, një 10 me sherifin, i kryesori sherif, po kënë e ka pas ato, i Australisë, që aty i Port Melbourne-it. Edhe muarën, unë e dole ata, po, me dur për pjetë. Muarën gjip, 5 vjetë burg. 5 vjetë burg, por në gjykat u ditë që ata më kanë ngacmu. Në gjykat u ditë që avokati ishe i fort, Anthony Fisher, shumë avokat i fort, e Anthony Fisher ma ka pru baca pe i Sniqit që në Australi. Familja në Australi e Bacuk, Uka, Baca Uk, po mbiemni nuk e di, se e harroj mbiemnin. Baca Uk Shok, Baca Uk Shok që atë avokat. Barrister, ai barrister, ha, barrister, avokat me avokata. I herë në gjykat por mi kanë dhonë 14 vjetë. Se në gjykat por ma prun një avokat qarë. Qarë, ai kështu, jo si kom gjithka kundaj, kur, se ai qarë, mundet çdo njeri më konë qarë. Ai mbrojke, po nuk e kish efektin, ai si i famshëm. Ish kështu i shtetit, që paguj ke shteti. Ku interesoj ka ti me mbrojt, mi dhanë 14 vjetë. 14 vjetë mi dhanë, atëherë kish pa ndëgju Baca Uk. Se jem konë të aj në shpe, kish pa ndëgju aj, edhe e thirë këta Anthony Fisherin, Anthony Fisher, avokat maj famshmi atje në Viktori, shok i shqiptarëve, shok i ngushtë i shqiptarëve, edhe erdha i tha, që tha, 14 vjetë, tha, nuk t'i lon, tha, po me të nxerë krejtë smuj. Tha se është i dekun ai, tha, një, tha, me pakun dhe ai i varrun, tha, që tash të marrë me veti. Me pakun dhe ai i varrun, e jo i dekun. Po, tash të kisha marrë me veti. Jashtë. Tha, është në tokë ai. Tha, 5 vjetë, tha. Pajtohu, tha, me 5 vjetë. S'kam shka me bo, tha, është minimumi që muj mi zbrit. 5 vjetë, thosh, jo, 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 zbritën 5, zbritën 5, 5 nuk janë problem. 5 vjetë, edhe i pata kry 5 vjetë në burg. Në Pendriq, Pendriq, tash për tash Pendriqin e kanë bo asi, muzej. Pendriqi është tash burg i vjetër, muzej, tash e kanë bo muzej historik. është burg dhe 200 vjetë, apo ma shumë, 200-300 vjetë, sa kun kolonializmi.